O chap por mo bura, como me to mo chan kinto fixim mo, ento zgo, mbyllë mo, po mas kuq jo, kuq mas. Merë mas, mbyllë mo, mbyllë mo. Më fal, më fal, më fal. Më fal se vim, fal. Chat tipi e ti mo. Më fal, më fal, lutem. Po çka këto fixim me këto video selfie mo. Po trendi momenti telefoni duhet dalë. Pastaj ti bën vetë. Hajde din brava, do t'i jap vetë makinën, do ta shohim. Ti jap makinën? Po po, do ta shohim. Ka ndodhur gjë e keqe? Jo, nuk ka ndodhur asgjë. Pse i mërzitur? Çfarë ka ndodhur? Hajde më mbrapa të pëthëm, që duhet të shof Vlorën vetëm, aty në timon, si e ndjenë shoferet Vlorën, hajde. Do t'japësht vetë makinës? Po, duhet t'japë vetë makinës, hajde, ecë. Okej, okay. Okej. Okay. Okej, okay. Okej. Okay. Që është kjo, që është? Jo, më jo. Njerëzit është kjo. E i sa që rritë e që se jemi vratë të shkurë të shkurë. Oke, mirë, po më fakë. A Dua Lipën, ku e ke Dua Lipën? Dua Lipën ja ke... Dua Lipën. Po, Dua Lipën, po. Jo, ma, mos më dhja, lëra të video, mos më pesnista, në rritë tani, lëzën të... Po, pasa, pasa. Po lërë ma të video tani. Po të lutem, të lutem, se unë jam në vendin tënd. Po do më lësh të shijoj Vlorën tani. Jam në vendin tënd, të më falësh, është Dua Lipa. Po ki çfarë do këtu shi? Po polici? A mund ta ulësh pak maskën? Është ai. Po se jemi njësë akoma, nuk u njësëm. Të kemë? 12 asime të gjonë. Të gjoj, të gjoj. Kam daluar një njëri të math. Në një analist? Më të math, më të math, ngrije. Në një biznesmen? Më të math, më të math, ngrije. Në një deputet? O, po ngrije akoma, ngrije. Minister? Më të math, po the, më të math. Po Ramën se ke ndaluar, pra. Po qa thuat ke qe vlaj, ky Ramën e ka shofer. Po qa thuat, po da lësht i im dhe që zi kam dalë për par Vlorë njerë vedë më burdëshim. Prit pak, mosik. E di që gjëndja ta nishme t'ka mërzitur, po... Po qa është kjo, po... Prit pak, mosik. O, do i do shof Vlorën, jenë vedë, po. A, për par Vlorën? Po pse për qa... A, okej, okay, mirë. Po i ka unë, i mori lumi, jenë të rezivo, i këtë që, okay.